Ce ți-i lemroi? Eu mă i dăgeava un tui bărtit. Ce bărtist din grad cu rujetă, nu ke di, azi gjithë din. Po çfarë ju i keni me qira? Me qira i keni, nuk, atë nuk e njofë që erdi, nuk i njofim kështu. Dy vlezërit? Dy vlezër, nuk. Po si i njihnit, ishim të regull, të qfarë marrë në një shkishit? Jo, jo, me qira, ki vlaji nuk rinë këtu, nuk e di kur rinë. Erdi në mëngjes edhe, nuk, qfarë kanë nuk ti. Nuk e di, se ne, kem, ne rinë në shpi tjetër, nuk rinë në atë shpi. Nuk e di. Po vini po, si jeni? Si jeni?